Të nderuar kolegë, Kam ardhur sot jo me raporte dhe as me statistika, por me dy shishe me ujë. Ky është uji i Drinit, siç e mban mend gjyshi jem, i gjallë, i ftohtë edhe i pastër, siç ka qenë dikur. Ndërsa ky është uji i Drinit sot, siç e shohin mijëra mysafirë dhe vizitorë që vijnë prej tanë anëve të botës për me pa Shqipninë edhe bukuritë e vendit tonë. Në fakt, është uji që unë me shumë turp e shpjegoj kur më pyesin se çka ka ndodhur me lumin tuaj në këtë vend. Unë jam deputete e Shkodrës dhe janë mbi 30 pronarë bujtinash që janë në pikë të hallit kur turistët i pyesin për gjendjen e ndotun të lumit. Dhe kur turistët ju vijnë dhe i pyesin se pse s'po bani diçka ose ça mundeni për me ba. Gjithnjë ma shumë po lexoj edhe diçka tjetër, turistë që kthehen ma herët dhe turistë që nuk rikthehen ma. Turistë që shkruajnë e bukur, por plastika na i ka penalizu dhe na i ka maru ma herët këto pushime që ne mezi i kena prit. Kjo nuk është një ankesë estetike, po ky është një dam i madh ekonomik. Drini i Bardhë buron prej tokave shqiptare të Kosovës, ku kalon nëpër 8 komuna, të Pejës, Gjakovës, Prizrenit edhe shumë tjera. E mrrin tek na me një barrë të madhe të një sistemi kanalizimi që nuk është ndërtu akoma. Sipas matjeve zyrtare, cilësia e ujit Drinit ka ra nga e mesme në vitin 2018 në të dobët në vitin 2023. Ekspertë të mjedisit e quajnë tashma segmentin mas Vaut të Dejës si segmenti Drinit të vdekun. E 94% e banorëve të anketum ankohen për hupjen e bimësisë dhe të peshkut identitar të këtij lumi, siç është trofta. 30 ton plastik janë mbledh nga tri vullnetar rreth Kukësit, me paret e tyne, vullnetin e tyne dhe një anije të sjellur nga Gjermania me 40.000 euro. Ndërkohë, ala nuk kena plan. Tash du me thanë diçka me shumë kujdes edhe me shumë dashni. Kosova nuk është anmiku jonë, Kosova është gjaku jonë. E Drini i Bardhë nuk ka kufi. Ai buron prej tokës shqiptare të Kosovës, e mrrin deri tek na. Dhe nuk vjen i ndotën realisht me keqdashje, por me pasojat e një infrastrukture të mungume, që ala nuk është ndërtu. Ky nuk është faj i vllaut tonë, është pasojë e dy shteteve shqiptare që ende nuk kanë mujt me zgjidh bashk një problem të përbashkët. E unë sot po kërkoj pikërisht këta, me zgjidh bashk. E zgjidhja ekziston dhe ekspertët e kanë hartu realisht. S'pari, na duhet një marrëveshje ndërkufitare me Shqipënisë e Kosovës me buxhet përbashkët e veprim konkret. S'dyti, rrjeta e barriera në rrjedhën e Drinit të Bardhë dhe të Zi për me ndal mbetjet para se me kalu kufinin. Së treti, investim në impiante pastrimi të ujnave të zeza në komunat kosovare përgjatë Drinit, me bashkëfinancim prej Bashkimit Evropian, i cili ka tashma 50 milion euro të alokume për ujin në Shqipërinë e Veriut. E së katërti, monitorim të vazhdueshëm, jo 4 herë në vjet, po çdo muaj dhe me raporte publike. Kjo shishe nuk e ka ngjyrën e Shqipërisë, nuk e ka as ngjyrën e Kosovës. Ka ngjyrën e dështimit të dy shteteve për me mbrojt atë që është më e rëndësishmja, natyrën, ujin e të ardhmen tonë. Turistët vinë prej tanë botës për me pa Drinin, po sa prej tyne realisht kthehen? Unë po kërkoj sot prej këtij kuvendi dhe po drejtohem njëjtën kohë dhe Kuvendit të Kosovës që më nënshkruaj një marrëveshje ndërkufitare për shpëtimin e Drinit. Jo nesër dhe as mas zgjedhjeve, por sot, sepse lumi as nuk pret dhe as nuk ban politikë. Faleminderit. Faleminderit! Fjalën e ka zonja Albana Vokshi. Të përgatitet zoti Tërmet Peçi.